Pjesë e punës së përditshme të autoritetit kombëtar të ushqimit janë dhe kontrollet, inspektimet në markete, supermarkete, biznese të qytetit, për sa i përket garantimit të sigurisë ushqimore. Në fokus të këtyre kontrolleve, respektimi i etiketimit të çdo produkti ushqimor me përshkrimin e saktë të përmbajtjes së tij. Drejtuesi i Drejtorisë Rajonale të Ushqimit në Vlorë, Endri Hyseni, thosë se grupet e inspektimit janë në teren duke kontrolluar çdo subjekt për produktet të cilat ata tregtojnë. Gjatë veprimtarisë të punës të Drejtorisë Rajonale të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit të Vlorës, e gjithë trupa inspektuese është në teren sipas planit të punës në mënyrë të vazhdueshme ditë pas dite për monitorimin dhe inspektimin e gjitha subjekteve operatorë të biznesit ushqimor. Për sa i përket pjesës së etiketimit të produkteve ushqimore, është një proces i cili aktualisht është në vijimsi, bazuar dhe në aplikimet e bëra nga subjektet nëpërmjet portalit qeveritar Albania. Subjektet aplikojnë edhe marrin shërbimin e kërkuar dhe u miratohet, do të thonë, notifikimi i etiketës. Sa i përket përbërjes së produkteve dhe të cilat ato dalin në treg nga prodhuesit. Hyseni konfirmon se përgjatë kontrolleve të deritanishme nuk janë konstatuar produkte të cilat të tregtohen jashtë datës së tyre të skadencës, por sipas tij ka patur masa administrative paralajmëruese për bizneset, por edhe ndëshkime me gjob për tregtim jo të rregull të disa produkteve. Hyseni fton dhe qytetarët të denoncojnë çdo rast të mundshëm të cilin e konstatojnë. Gjatë veprimtarisë inspektuese të DRAKU Vlorë nuk është konstatuar aktualisht në një produkt i cili ka të kaluar afatin e përdorimit dhe konsumimit në treg. Por janë vendosur disa masa administrative para lajmërime dhe disa masa tjera urgjente bllokim produkti, por jo në lidhje me datën e skadencës apo datën e konsumimit të produktit. Ajo që doja të shtoja ishte inkurajoj gjithë qytetarët të cilët konstatojnë në raste abuzive të evidentimit të produkteve me datë skadence të i kaluar, afat i kaluar në treg, që nëpërmjet portalit zyrtar të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit të denoncojnë rastet dhe më njëherë trupa inspektuese e Drejtorisë Rajonale të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit të Vlorë do të shkojë për të inspektuar dhe për të marrë masat e nevojshme për të evidentuar dhe për të zvogëluar sa më shumë ose për të mos qenë prezent në mënyrë kategorike ushqime të cilat janë me afat të kaluar të përdorimit. Në bazë të punës së përditshme ndër vitet të Drejtorisë Rajonale të Kontrollit Ushqimor në Vlorë, Endri Hyseni thosë se është vërejtur një ndërgjegjësim i bizneseve për të plotësuar kushtet e duhura higjienosanitare të tregtimit të produkteve, teksa sipas tij masat ndëshkimore në këtë drejtim kanë pësuar ulje nga viti në vit. Baza kryesore e inspektimeve ose lista kryesore e inspektimeve ka të bëjë me kushtet higjienosanitare. Çdo trup inspektues në momentin e inspektimit gjë parë që konstaton dhe verifikon tek një operator i biznesit ushqimor ka të bëjë me higjienën sanitare të operatorit biznesit. Përgjithsisht gjitha subjektet janë sensibilizuar dhe kanë bërë investimet e nevojshme për të qenë sa më korrekt në lidhje me kushtet higjienosanitare. Dhe gjatë inspektimeve janë lënë vetëm masa paralajmëruese që kanë të bëjnë me dokumentacionin plotësues, të cilat sapo vinë dhe po minimizohen në vijim. Pra duhet të theksoj që me punën e bërë gjatë viteve nga trupat inspektuese dhe nga drejtoria rajonale, vërejmë që të gjitha subjektet janë të predispozuara për të sensibilizuar që të formalizohen, pra të mos kenë më probleme. Dhe sa vjen masat me paralajmërim janë gjithkohës në rënje.